Mirë, pa humbur kohë, fillojmë më gjerësi, shkojmë me lidhjen e partë drejt për ditën e sotme me kolegun Sokol Dema, MP ka arritur të japë masa sigurie për tet efektiv, duke zbuluar dhe skemën e kalimit në mënyrë të palishme të qytetarëve shqiptarë drejt vendeve të Bashkimit Evropian nëpërmjet rishfetit, ata persona të cilët ishin deportuar nga vendet e Unionit. Për më shumë detaje kemi kolegun Sokol Dema. Përshëndetje Sokol, sa persona janë të arrestuar, si u arrit të zbulojë gjithë skema në fjalë për sa i përket edhe arrestimeve? Po, Nertil, përshëndetje, në fakt ka qenë një punë hetimore e cila ka zgjatur disa muaj nga ana agjencisë mbikëqyrjes policore, teksa një ditë më parë janë ekzekutuar pra 9 urdhra arresti të firmosura me vendim të gjykatës së Tiranës dhe bëhet fjalë për 2 masa arresti në Burg, njëri prej të cilëve i arrestuar më herët dhe bëhet fjalë pikërisht për Eneo Sulejmanin, i arrestuar nga policia me 1 kg kokainë në muajin mars pra të këtij viti, ndërsa sigurisht është edhe një efektiv policie i cili ka patur detyrën e ndihmës specialistit të kontrollorit në Rinas, në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, dhe bëhet fjalë për Briken Tereziun, i cili me sa duket ka qenë koka kryesore pra i përfshirë të paktën nga rrjeti efektiveve të policisë në Rinas që ka lënë pra për të kaluar qytetarë të ndryshëm në mënyrë të kundrejtshme. Nga ana tjetër, 3 efektiv policie janë në masën e sigurisë rreth shtëpie dhe bëhet fjalë për Sokol Xhikën, Ermal Mesin dhe Aris Drinin. 4 të tjerë janë në masë sigurie detyrim paraqitje: Ylli Prençi, Rej Shentolli, Enki Saliaj dhe Argis Hasa. Tashmë, nga hetimet e cilat se kanë zgjatur për disa muaja, MP e ka të provuar se përsa i përket pra qytetarve të ndryshëm të cilët lëviznin pra në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, ka qenë fillimisht Sulejmana, i cili përmes kompanisë së tij Bas Albania i priste pra biletat në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, ndërsa efektivi i policisë Tereziu kontaktonte kryesisht efektivet e tjerë dhe i kontrollonte për të dhënë atë të tyre në sistemin Teams, që më pas të orientonte se ku do të shkonin, si do të shkonin, duke patur sidomos edhe firmosje dhe kalimin e tyre edhe përmes parregullsisë. Ajo që fartuhet në dosjen që Raport TV ka arritur pra ta siguroj të plot, janë shumë të ndryshme parash të cilat pagueshin nga qytetarët për të larguar në vendet e Bashkimit Evropian, nga 50 deri në 500 euro pra në total. Bie në sy që ka edhe persona të cilët nuk kanë asnjë parregullsi pra në vendet e Bashkimit Evropian, por që mashtroheshin pra nga rrjeti i këtyre efektivëve të policisë dhe paguanin gjithsesi nga 50 euro. Pra, duke mos patur asnjë parregullsi dhe sërish duke mashtruar dhe duke paguar. Në përgjime të cilat ne kemi arritur që t'i zbardhim përgjatë ditës së sot, me shien komunikime të shumta pra të Tereziut me efektivet e policisë, i cili i njofton ata se do të vinë një miku im, do të shkojnë në filan shteti apo në një shtet tjetër, duhet ta kaloni tek numri 4 pra tek sportelet në aeroportin Erina, si të më gjerë. Pra, kemi një punë hetimore cila është provuar përmes komunikimeve të cilat janë gjetur kryesisht në aplikacionin Sinjal mes efektive të policisë dhe qytetarëve të cilët kanë luftuar pra në drejtim të vendeve. Sa është në total ose paraqitësisht numri i personave të cilët kanë kaluar në mënyrë ilegale dhe këtu futen edhe personat e mitur? Pa diskutim, në fakt paka shumë bëhet fjalë për rreth 200 pra persona të cilët kanë arritur të kalojnë përmes kësaj skeme pra nga ana e efektivëve të policisë. Kanë kaluar po ashtu edhe fëmijë të mitur, duke mos patur pra edhe prokurën e prindërve për lejen për të dalë pra jashtë territorit të vendit, dhe në këtë formë janë arritur pra të gjenden prova dhe biseda të cilët faktojnë edhe veprimtarinë e tyre kriminale. Sigurisht, Nertil, që përveç këtyre detajeve bëhet fjalë edhe për persona të cilët kanë qenë të deportuar më herët dhe që janë lejuar pra për të kaluar dhe për shkuar në drejtim të destinacioneve të tyre finale. Është përdorur një skem që për shembull nuk janë kryer fluturime direkte për të shkuar drejt destinacioneve ku individ të veçantë kanë patur probleme, por është përdorur skema e fluturimeve përmes tranzitit, për shembull fillimisht nga në një vend jo pjesë e Bashkimit Evropian dhe më pas në mënyrë tranzit për të larguar drejt vendeve atje ku sigurisht ka qenë totali prej të paktën rreth 200 persona që kanë përfituar në këtë formë, përfshirë këtu edhe individ të tjerë pa problematika, por edhe të mitur të cilët kanë mundur
mundur të kalojnë pra në territorin, nga territori jon përmes prokurave të falsifikuar apo pa prokur të prindërve përkatës. Cili ka qenë roli, le të themi, i Eneo Sulejmanit, i cili është arrestuar edhe më herët, pra nëpërmjet zbërthimit të telefonit të tij u arrit që të kemi këto masa sigurie? Në fakt, në Ertil, policia dhe fillimisht, por agjencia mbikëqyrjes policore që mori në dorë pra hetimin dhe vijimsinë e tij gjatë momenteve kur u arrestua në muajin mars në tentativë, pra për të shtybur tre efektiv policie gjatë momenteve kur këta të fundit do të arrestonin, bëri që AMP ata merrte të plot pra në dorë të gjithë dosjen dhe materialin. Ajo çfarë arriti të gjente pra në celularin e tij, AMP ka qenë një thesar i vërtet pra me prova dhe me indicje për të çuar drejt provimit të disa veprimtarive kriminale. Fillimisht u gjetën lidhje me efektiv policie të cilët në fakt ishin promotor apo jepnin rrugë trafikimit të lëndëve narkotike në kryeqytet, siç raportuam edhe më herët disa javë më parë pra arrestimin e një pjestari të operacionales. Nga ana tjetër, me sa duket në komunikimet e këtij të fundit u zbardh edhe veprimtaria tjetër kriminale, pra e trafikimit të njerëzve apo lejimit të qytetarëve në mënyrë të kundraligjshme për të shkuar në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, ku edhe kësaj here ishin të implikuar në mënyrë të drejtë për drejtë efektiv policie, çfarë normalisht e çojnë në natyrën e saj dhe hetimin që ka vetë agjencia mbikëqyrjes policore. Pra, mund themi që roli kryesor në rastin konkret pra të kalimit të paligjshëm të qytetarëve i Eneas Sulejmanit ka qenë gjetja kryesisht e këtyre individëve me probleme, por edhe jo. Më pas, kontakti i tij me Briken Tereziun, pra që ishte koka kryesore e efektivet policisë të përfshirë, dhe ky fundit pastaj në mënyrë zinxhir kontakti me efektivet e tjerë kontrollor, të cilët i drejtonte edhe qytetarët për të shkuar drejt sporteleve të veçanta për të mos u kontrolluar ashtu siç ligji ka të përcaktuar, dhe më pas kalimin pa probleme në vendet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë, një person i cili ende nuk është arrestuar është në kërkim. Për kë bëhet fjalë? Bëhet fjalë pikërisht për Briken Tereziun, është individi kryesor pra dhe ndër të i vetmi që është në mas arresti në burg nga ana e gjykatës, përveç Eneas Sulejmanit që tashmë ka një mas tjetër për të që më herët. Pa diskutim, të paktën sipas informacioneve të mia, me sa duket ka patur një djeni për gjatë ditës së djeshme se do të ketë një operacion që do të zhvillohet në Rinas për kapjen pra të personave në fjalë. Mund të ketë patur edhe ndonjë rrjedhje informacioni nga vetë agjencia e mbikëqyrjes policore për operacionin në fjalë, dhe vetë Tereziu nuk është paraqitur pra një ditë më parë në punë, dhe të paktën në ato momente ka patur të pamundur pra AMP për të ekzekutuar urdhrin e arrestit pra të fërmosur nga ana e gjykatës Tiranës. Megjithatë, ai vijon të jetë në masë arrestin në burg. Faleminderit Sokol për gjitha këto informacione që na përcollën në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ndërkohë që